Në ditët e sotme, në shumë kisha dhe manastire ortodokse, ende luan pjesët e muzikologut dursak, Joan Kukuzeli. Duke lindur rreth vitit 1280, në moshën mjaft të re, rreth 20 vjeçare, Joan Kukuzeli duhet të zhvendosur drejt të qendrës së perandorisë romake të lindjes. Atje ra në sy prizërin e tij të jashtëzakonshëm, pra mjestin e tij, dhe për stilin e tij të kompozuar, që quhet stili kalofonik, pra stili këndimi i bukur. Si një gjeni, Joan Kukuzeli revolucionarizoi të gjithë muzikologjinë bizantine dhe krijoi sistemin e radhëve muzikor që njeh edhe si rrota e Kukuzelit. Nifen rreth 90 e sa himne të Joan Kukuzelit, ai përfaqëson reformën më jetëgjate të liturgjisë ortodokse. Pra, në fillimet e shekullit 14 ai shfaqi reformën e tij, që lidhet kryesisht me një sistem pneumatik pa shenjas të ndryshme për të memorizuar fakti muzikor që nuk kishte akoma një shkrim i përpikt. I njohur edhe me pseudonimin Zëngjëli, Joan Kukuzeli pas vdekjes u nderua si shenjtor në të gjithë botën ortodokse dhe kujtohet nga kalendari kishtar çdo datë 1 tetor, ditën kur sipas traditës u nda edhe nga jeta toksore.